Mirdita, Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale ju informon rreth situatës COVID-19 në Shqipëri në 24 orët e fundit. Kanë vijuar testimet për të dyshuar të prekur me COVID-19 dhe vazhdon puna intensive epidemiologëve në teren për gjurmimin aktiv të rasteve. Gjatë 24 orëve të fundit janë kryer 623 testime për të dyshuar të prekur me COVID-19, ndërsa 154 persona janë konfirmuar pozitiv me COVID-19. Shpërndarja gjeografike e rasteve pozitive ditore është si Vion, 84 raste në Tiranë, nga 10 raste në Durrës, Elbasan, 8 në Shkodër, 7 në Kukës, nga 5 raste në Korçë, Lushnjë, nga 4 raste Mirdit, Përmet, nga 3 raste Pogradec, Divjak, Kolonjë, Marsi e Madhe, 2 në Has, nga 1 rast në Kavaj, Tropoj, Peqin. Gjatë 24 orëve të fundit janë shëruar 64 qytetarë, duke e çuar numrin e të shëruarve në 3.616 që nga fillimi i epidemisë. Mjekët e familjes në të gjithë vendin po monitorojnë çdo ditë personat aktiv me COVID-19 që janë të izoluar në banesë. Në rast se jeni i prekur dhe keni shenja të lehta të sëmundjes, kontaktoni nëpërmjet linjës së gjelbër 0800 40 40 me mjekun tuaj të familjes. Në rast se simptomat përkeqësohen, kontaktoni urgjencën kombëtare 127 e vetmja strukturë që bën referimin dhe transportin drejt spitaleve COVID. Aktualisht në spitalin infektiv dhe Shefqet Ndroqi po trajtohen 114 pacientë të konfirmuar me COVID-19. 19 prej tyre janë në terapi intensive dhe 4 janë të intubuar. Ndërsa vazhdojnë të trajtohen sipas protokolleve përkatëse edhe pacientë të dyshuar të prekur nga virusi i rrezikshëm. Fatkeqësisht, nuk e kanë fituar dot betejën me sëmundjen në dy spitalet COVID, pavarësisht përpjekjeve të mjekëve, një 62 vjeçare dhe 63 vjeçare nga Tirana, një 70 vjeçar nga Korça, një 74 vjeçare nga Shkodra dhe një 83 vjeçar nga Pogradeci. I shprehim ngushëllimet familjarëve. Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale i rekomandon çdo qytetari të tregoj kujdes për respektimin e rregullave. Përdoreni maskën kudo në ambiente të mbyllura, kur hyni në supermarket, në dyqane, në zyra dhe në çdo ambient publik ku nuk mund të ruani dot distancën. Një thirrje veçanarisht për të rinjt, të tregojnë kujdes, sepse virusi nuk je mosh dhe nuk bën përzgjedhje. Bashkëpunimi juaj është vendimtar për të fituar luftën me virusin e rrezikshëm dhe për të frenuar përhapjen e tij.